Territori ku ashtu punu është territori njësisë administrative Gurizi. Por realisht ju duhet me vlerësu këtë punë që ashtu po, sepse është kërkesa juaj. Edhe shumë banor të zonës tu kanë ardhur, ka ardhe përfaqësues i kishës katolike. Kjo është një rrugë që përdoret prej fëmijëve për marrë në shkollë në Rrenc, e pakalueshme. Fatkeqësisht e kthyme në vend depozitimit i nesërsh. Ne po e punojmë nga kërkesa që kena marrë jo vetëm prej komunitetit katolik, por prej tanë banorëve, edhe po bajmë sistemimin e ujnave si përfaqësore. Në qovë se mendohet për të kalu në përmjet kësaj rrugë e të sjell me turin në këtë lagj, absolutisht, është kundralishme, absolutisht. Që bashkia Shkodrës, me mjetet e saj, po zbaton ligjin, po i ofron banorëve shërbim. Ajdeni e merrni mbeturina, sepse nuk ka asnjë bidon për të mbledhur, asnjë kazan për të hedhur mbeturina, edhe këta banorët. Nëse kjo rrugë ka për të shërbyer, për të sjell mbeturina, ne nuk e lejojmë. Nuk pretendon dom askush me anë. Ne shpresojmë. Kjo rrugë kush e bën? Nuk e dim. Sa fëmijë sillnin në shkollë rre? Zero, kurrë. 100 familje, zotni, janë në shkollë në Çmazi. Janë në shkollë në Çmazi. Pse thonë janë fëmijë të kësaj lagje që janë përballë Shkodrës? Dalin përballë Shkodrës. Te ura fëmijëve i thonë na. Po. Te dëshmort e tek tani si dalin te raporti nuk i shërben asnjë banori. Fëmia me ardhmë në shkollë, si thuati, duhet të marrë. Tu lajë e këtyne si duhet të marrë rrezat e përshkollës, duhet të marrë të raportin me një të qëtë rrugë, që atë rrugë keshë duhet me bon kam se kam. Tonë që atë avrë, se ne i marrë fëmijën më raburit dhe të në shpinë, ku me qëtë e shkolla me i hitë në fukën. Edhe ka rastet që fukoni nuk vjen prej ujë, se hip një metrë ujë. Ashtë shumë e vërtetë ajo që thurit. Patristi mohet një rrugë, ku e pak herë për komunitetin, e zmatër e që ka vërë. Mos investoni të në lektu se është madhështirë, që është me shkamime, ati është butë. Filoni prej ati e vazhdoni prej kënej. Po përfundon kjo segment, momentin që përfundon kjo segment, do të bëhat edhe ajo rrugë që kërkoni ju mërdo. Sepse ne nuk bëjmë një rrugë që nuk i shërben kujt, për me lanë lagjën për rrugë. Këtë të harrojnë, banorët janë qëllimisht janë keq informu, sepse kjo duke që është e qëllimshme, sepse është diçka krejt e organizume. Bashkia Shkodrës ka marrë kërkesat gjatë vitit 2021 për të nërtu projekt buxhetin e vitit 2021. Dhe një nër kërkesat ka kanë dhe kjo rrugë të kthehet në kushte optimale të kalueshme. Kjo quhet rrugë e vdekur, vetëm ushti ka kalu. Vin e bëhet një investim të madh në këtë rrugë, që për këta banorët nuk ka. Atje po është toka but, kushton më pak për të bë punën ne. Bani punën ne.